Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ka kryer qindra ndoshta e mira ugëtime për gjatë një dekade të ushtrimit të detyrës, deri në momentin para arrestimit të tij të bujshëm në mes të kryeqytetit. Këto ugëtime janë një gën që nuk mund të kaloj pa u marrë në konsiderat për një sër arsyesh. Senai është drejtuar Bashkisë së Tiranës me një kërkesë të lidhje me ugëtimet e kryera nga kryebashkiaku Erion Veliaj në gjatë vitet e fundit. Në përgjigje të kërkesës, përmes një dokumenti që mban firmën e sekretarit të përgjithshëm, ky institucion refuzon të jap përgjigje me arsyetimin se bëhet fjalë për të gëna personale. Në lidhje me informacionet detajuar mbi ugëtimet e kryetarit të bashkisë, Bashkia e Tiranë vlerëson se ky informacion nuk mund të bëhet publik, teksohet në përgjigjen zyrtare. Në fakt, parimi themelor i një zyrtari të lartë, siç është edhe një kryetar bashkie, Erion Veliaj, në kryeqytet është transparenca e llogarigënia. Bashkia e Tiranës nuk tregon se ku ka ugëtuar e ku ka fluturuar kryebashkiaku, duke fshehur të gënat. Por çfarë kërkohet të fshihet përmes kësaj përgjigje? Kryebashkiaku i Tiranës ka ugëtuar duke përdorur taksën e qytetarëve. Për këtë arsye, ai nuk mund të ugëtojë kudo, përveç se për takime zyrtare, në evente, në aktivitete në të cilat ka ftesë nga homolog apo në takime të tjera ndërkombëtare. Pse shqetësohet Bashkia e Tiranës se një medi informohen mbi ugëtimet e kryebashkiakut të Tiranës? Jo vetëm kaq, pas gënies së informacionit mbi ugëtimet e Veliajt, Senati do të kërkojë informacione nga mbi koston e tyre. Bashkia e Tiranës refuzon të japë këtë të gëna e gëshfutur në bunker duke u kthyer në një bashkëpunëtore, ndoshta për fshehjen e një vepre penale që mund të jetë konsumuar. Kjo mbetet ende për të vërtetuar. Megjithëse, ka ngejtime nga SPAK-u. Senati ka kërkuar transparencë e llogarigënie, asgjë më shumë përmes një kërkese për vënien në dispozicion të informacionit se sa ugëtime ka bërë kryetari i bashkisë në vitet 2015-2025. Ndërkohë, theksohet se ky nuk është rasti i parë që kjo bashki refuzon të japë përgjigje për një shkresë. Kujtojmë këtu se për disa muajsh bashkia nuk përgjigjet për shkresën ku kërkohet transparencë mbi sa reklama, banera, ledwolle janë vendosur në evente të ndryshme, në sheshin Skënderbej, në sheshin Ëndereza, por edhe për vende të tjera ku janë zhvilluar aktivitete të ndryshme në kryeqytet. Pse shqetësohet bashkia? E shpreh se nuk mund të jap informacion. Senati thekson se do të vazhdojë të bëjë këtë betejë, duke i drejtuar komisionerit për të drejtën e informacionit, ashtu si herën e parë kur bashkia nuk nga informacion por fshihet mbas gishtit. Bëhet fjalë për rastin e publikuar me 21 korrik mbi skemën e Trekëndshit. Bashkia e Tiranë, Kuadër.com, Arber Veliaj. Në rastin e kaluar, bashkia justifikua se nuk mund të jepte informacion pasi një sulm kibernetik kishte shkaktuar dëmtimet të parikuperueshme të shumicës së të gënave. Në fillim çështja dërguat e komisioneri, e mëtej ka shkuar nga në gjykat. Gjithashtu, do të çohen për kallëzim penal të gjithë zyrtarët që kanë refuzuar të japin këto të gëna për shpërdorim detyre nga i pari tek i fundit. Senati nuk po bën asgjë tjetër, thjesht po kërkon transparencë nga Bashkia e Tiranës. Problemi nuk janë vetëm 13 akuzat që rëndojnë ndaj Erion Veliajt. Çështja nuk është vetëm tek ugëtimet, por edhe të milionat e eurove të keq përdorura për ugëtime që ne dyshojmë se mund të jenë edhe për qëllime private. Bashkia e Tiranës mund të ketë paguar ugëtime private për Erion Veliajin, ndërkohë që kjo nuk duhet të ndodhë, duhet të paguajë vetëm ugëtime zyrtare. Këtu jemi përballë një skandali që dyshojmë se po fshihet nga zyrtarët e Bashkisë Tiranë, por të disa të herë, zyrtarët e kësaj bashkie nuk u përgjigjen kërkesave të bëra. Ja anashkalojnë apo përpiqen të tregojnë ligjin, kur në fakt herën e parë kërkuat të bënin transparente. Sipërfaqet e vendosura në eventet e zhvilluara në Bashkinë Tiranë, ku në shumë prej tyre reklamoheshin kompanitë bashkëpunëtore të vallarit të kryebashkiakut të Tiranës, Arber Veliaj. Pra kompanitë ku Arber Veliaj ofronte shërbime në evente. Nga informacionet e siguruara nga Senati, sipërfaqet nuk rakordojnë çka do të thosë sipërfaqja e gën miqëra me sipërfaqen e shfrytzuar ndryshojnë, ku kjo e fundit është shumë herë më mage. Në këtë mënyrë, Bashkia e Tiranës ka humbur shumë taksa e shumë të ardhura. Gjithashtu, në rastin e dytë, ne po kërkojmë fluturimet për të bërë transparente shpenzimet që ka bërë kryetari i Bashkisë Tiranë në këto ugëtime. E ditë që ka qëndruar në detyrë, pasi tani në propagandën e tij ne dëgjojmë një fjali: "Më lini të kthehem në detyrë, të bëj detyrën, se po më pengoni të bëj detyrën." Kur në fakt sipas të gënave që ne po kërkojmë, rezulton që kryetari i Bashkisë, ndoshta gjysmën e vitit, s'ka qenë fare në detyrë për të saktësuar këtë situatë, bazuar nga të gëna zyrtare. Senati pretendon përgjigjen e Bashkisë së Tiranës, së cilës do të dërgohet edhe një shkresë tjetër pas refuzimit të bërë. Kështu, për të nxjerrë nga bunkeri, zyrtarët e Bashkisë Tiranë, të cilët në vend të transparencës kanë zgjedhur të fshehin të vërtetën, e mendojnë se do të mbulojnë çdo skandal, ne do të drejtohemi komisionerit për të drejtën e informimit e më pas gjykatës.
jetës. Koha vonon e nuk harron. Për të gjithë nga ata zyrtarë që bëhen bashkëpunëtor të Erion Veliajt e do të përfshihen në fshihen e të gënave. Senati do të drejtohet më tej të gjitha institucioneve e organizatave vendase e të huaja për të denoncuar këtë maskarad, si do të kallëzojë në prokurori përgjegjësit ligjor